Kalin, trima këto gjithmonë. Pasha zotin e kalën ka tunë. Lo, vë, lo, e ti me flokpi. Erdhe në shkijit valohen. Besë me shko nuk paska. Ma me që vdesim, këto shkrepat thata, se me trallë tu idealin e kombit ton. Zaniot ka shku shumë, he kaliot. U, ashtë shqiptari, ashtë shqipni. Do ma ka probobën. Ja fshiva gryken për një vjetë pushkës. Pas një trathorë, gjallës kemi lorë. Dhe edhe këto honë, drita ka me qilë me gykë të pushve me emërë të sotit. Ona regullisht, sajrë kemi nëjnë aproda, zakonisht jënë zhvilluk si biseda dhe pjesht, edhe pjesht kanë të regu. E dash, po ba janë, që shumë ka po mua, që aty që aja gjokë si për kudhët me ty, për kudhët që aja, mërmit pëse në posë dhe ma shumë si kërkush në hasë. E dhe është shpela me më jenë për të regu. Si pas gojë dhanë, dhe fëplejë që shkonë, dhe këmë të gjithë nga periode, i bishtë e ka periode në Bilibishtë e Sarusit. Si mas fjallëve edhe interpretimit të pleqve, jo njënit po thuja mbit 30, që 98% refimi është i njejtë. Si mas gjitha bisedat të pleqve, që janë konë të njejtë edhe të sakta, për shemë për janë një pikë ha të këtëre vetë, mi gjë Gjeledin, mi gjë Qisak, mi gjë Siriza, mi gjë Mustaf, mi gjë Femi, mi gjë Osman, numërës, mi gjë Bistin Gjimshitit, kur janë mlenë nga periuda. 1912 në janor, në shatin, Lëbisht, masakra që janë maj njoftën edhe maj madhë është. Atarja parë, të urekom me t'nime. Po se gjashin kanën, i kanë orë i kanë marë me t'uër, edhe për i vesh në kësha, edhe të nga i kanë zhja. Edhe i kanë qëva që me t'uën në qëbis, ku i kanë vrau këta. Ajde me këllë një vishë me organizuë, majt një mlejtë. Jo, bon jazvan, ama me mujtë i morën, dë feshë, sa janë mraue, në qëbis, një morë një vishë, edhe një mraue. 36, 2 për një ngrave në Qivicë. Ata 18, nefri, e kanë dy gjenohet dhe i kanë qitë në kërë. E kanë shkuë në kërë, të në kërë të të ke babas, ku i kanë promën kjetë të atë. Dhe akë në kojësini mua që të në nalë me përshuë. Me përshuë me tri grava dhe baba me to, baba 13 vjetë, dhe ke rri babëslem. Kur njesën fa këtë një në gjëna më tërshit i ratë të u. Një gjën haskë, haskë i limoni, kanë zajke. Kom rao për njështë, pa një punë dhe ka qitë për me. Ka të rreti lurke, se lurke kanë pasë atërë, në bërdini kanë thonë lurke një kur, e ka orë shkallë. Që të 18 që janë vëra, kanari kanë lejnë rrugë. Sërë kanë hajde mërëni. Mijja Isak 13 vjetë ka shku në kërë, në Koleshnikë, edhe teki i kumë pasë, 3 gjenazën kërëtenë. Baba Paul, kërë të këtë baba, baba, 13 vjetë atërë ka shku e ka morë, baba në vërë, me pëta alla pjau ka ka shku e, edhe Trisovice, edhe Damotovice, e pa edhe Kotrovice. E aty si mos pleqve, është vrohe, Dani i Bishit, i Viljovici, a lidhën të unë ka krejtë, të ahë. Në me kemi pasi edhe njerëzit për fasus të lagjeve. Jo, dhe kemi njerëzit të të qëto janë e në të dishveliju, u ka të mama. Qire bacit, këto vore që to shkajnë që dhutë pardit s'ka pas. Këto konë pa vore, 1912, kur jo në mëtë 18 vetë. Edhe këta nuk mund kërkush me lujtë që ku janë trupat. Dhe o vorit orë, i dyti, i treti,
I katëri këtu me radhë, tani. Këto unë e shka ti thonë. Kush do, kush do. Në djenë të ti edhe unë në ta demanton në pas të fakte. Uj krali tonë edhe kohës vojvodës, se ku flitet Shqip, ta s'ka me shkel, ma ka me shkall. Vërëvesh! Vërëvesh!